shpesh dalim për të shijuar bukuritë e bjeshkëve, por asnjëherë nuk e dim se çfarë mund të hasim gjatë udhëtimit. Aksidentet për gjatë udhëtimit në përmale bëjnë që shpesh turistët vendorë dhe ndërkombëtarë të kërkojnë ndihmë. Pavarësisht terrenit, orës apo kushteve atmosferike, Kosova tashmë ka një grup të gatshëm për kërkim shpëtim. Kësaj radhe do të njihemi me njërin prej tyre. Përdita, unë jam Ilir Zhegrova, jam antar i kërkim shpëtimit malor të Kosovës, i lindur në Prishtinë. Eci në përbjeshk e ka filluar që në moshë të vogël, për këtë gjë e dërgoj një hap më tutje duke u bërë pjesë e maratonave të gjata malore. Pasioni për të shpëtuar jetë e për të udalë në ndim njerëzve në nevoj është kënaqësia e ti shpirtërore. Sporti dhe dashuria për bjeshkën ka lindë qysh moshën rinore, me të mujna me thonë. Eca ime e parë ka qenë në shkollë fillore, kur kam bërë disa pjesë të Kosovës, mujna me thonë liçenin e Arzhincës, Brezovicën, këto gjonat vogla. Pastaj fillova me dalë në vikendet me ju bashkangjit grupeve të ndryshme të cilët organizojnë hiking në Kosovë dhe kam fillu me ju bashkangjit gjdo herë. Edhe dashuria për malet sa rrite e shtohej gjdo dit dhe pastaj krijon atë dashurinë që të cilën ti ke qef me dediku më shumë se që e mendon ti. Fillon pak ma ekstrem të rritë. Tash për momentin që 12 vite mirë me vrapim malor, jam ultramaratonist, në të cilën kam marrë pjesë në disa gara të ndryshme në botë, si për shembull në UTMB, është një ndër gara më prestigjioze në botë, e cila organizohet për ultramaraton në pjesët malore, në shtigje malore. Për vitin e kaluar kam bërë distancën 110 km, kurse si vjet jam kualifiku bashkë me disa djem nga Prishtina për distancën 170 km me 90 metra ngjitje. Pastaj gjatë këtyre viteve vlini dashuria për këta djem të cilët janë skuadrë kërkim shpëtimi malor që të bëhen pjesë e tyne. Kam shprehur vullnetin dhe gatishmërinë time me të gjithë eksperiencën që kam, kam shprehur që t'ju bashkangjitem. Nëse dëshiron kurdo qoftë të jetë pjesë e kërkim shpëtimi malor, e ka një derë të hapun, po ashtu kërkim shpëtimi malor ka procedura, ka trajnime, ka vendime të ndryshme të cilat respektohen dhe vazhdohen të tjenë në bazë rregullore të cilën e kemi ne. Pjestuar e kërkim shpëtimi malor Kosovës jam prej vitit 2020, atë vetë jëmë bërë pjestuar. Tash jemi vitin 2024 dhe kërkim shpëtimi malori Kosovës është duke zhvilluar shumë mirë dhe me hapat të sigurt. Unë besoj që jemi të pakt që duhet me vazhdu tutje të rritemi dhe të zhvillojmë bërëmitarin tonë dhe më shumë. Ilir Zhegrova, për 4 vite si pjestari shërbimit të kërkim shpëtimit malor të Kosovës, ka kontribuar në gjetjen, identifikimin dhe tërheqen e personave të ndryshëm që kanë hasur në vështirësi. Në korrekt të vitit 2024, ishte pjesë e ekipit për të shpëtuar 3 persona të ngujuar në malet e Valbonës. Së bashku me ekipin, ai nuk kurseu asgjë nga vetja për të tërhequr edhe trupin e një personi të vdekur në këtë aksident. Me të pranuar thirrjen, jemi mobilizuar nga stacionet e ndryshme në Kosovë, për arsye se kërkim shpëtimi malor i Kosovës funksionon me stacione. Stacioni në Pej, stacioni në Junik, stacioni në Deçan, Prizren, Gjilan, Prishtinë e të tjera, jemi mobilizuar që të mundemi me arritë ndihmë sa më parë. Për kundërshtim trafikut të cilin ne kemi pasur gjatë rrugës edhe vështirësive që deri në arritjen e pikës, stacionin bazë kemi krijuar në Valbon, pastaj kemi ndarë dy ekipe që prioriteti jonë ka qenë të mbas konfirmimit që personi i rrëzuar ka qenë me fatalitet dhe ka vdek, kemi ndarë prioritetin që të mbjetuarit të cilët janë lartë t'ju ofrojmë ndihmën mas pari, pastaj t'i zbresim poshtë, pastaj të kthejmë back tutje që të ndihmojmë të viktimës që ta zbresim poshtë. Qështash kemi ndohen dy grupe, grupi parë kemi qenë 3 persona teknik të kërkim shpëtimit malor të Kosovës, të cilët kemi bo evakuimin e 3 personave të cilët kanë mbjetu, i kemi zbrit në kohë të vështirë, kohën natës,
që ka qenë me pamje vizuale shumë e vështirë, errësirë shumë e madhe. Kemi bua ankorime të ndryshme në pëlitar, në për gurt ndryshëm, që kemi arritur me lëshu deri në pjesën e poshtme ku ka qenë shtegu i sigurum prej anës të ekipës tonë. Kemi vazhdu tutje që kemi lëshu poshtë deri në Valbon, kemi lëshu pjesën e të vjetuarve poshtë. Pastaj jemi kthy të që i bie të nesër më në mëngjes, jemi kthy për pjesën e viktimës të bojmë këtë dhe i lartë. Pjestarët e shërbimit të kërkim shpëtimit me vullnet e sakrificë, pavarësisht kushteve të vështira e mungesës së mjeteve, janë gjithmonë pranë personave në nevojë. Të gjithë ata që humbin rrugën në malet e Kosovës apo të Shqipërisë dhe kanë nevojë të kërkohen e shpëtohen, tashmë kanë një numër telefoni 049 840 228.